Luca Pedani. Gjoana Kristo është arkitekte, por e lidur ngusht me historinë e vendit. Frymzuar dhe nga pedagogja e saj Vera Bushati, vendosi të bëjë diçka ndryshe, të njohë fëmijët me trashëgiminë përmes luerave fizike digjitale. Fillimisht përmes fotografisë, 27 vjeçarja u ofroi një uri të vegjëlve mbi 3 vjeç për kulturën dhe historinë e Shqipërisë. Një nga përrallat nisë me qytetin e Tiranës, një udhëtim nga antikiteti romak e deri më sot. Në këtë loj paraqitet përralla Tiranës, është një formë një suveniri kreativ për edukimin e historisë të Tiranës, ku në përmjet një sër kartash, fëmijët kanë mundësin, si një film, të prezentohen me trashëgiminë kulturore tonë, të njohin mënyrën e ngjyrave, të materialeve, të përdorura në vend, si dhe gjithashtu mbi veshjet apo personazhe të rëndësishme të asaj kohe. Gjoana thot se po përpiqet të ndryshoj mënyrën e të edukuarit tek një target group të pamundur për të mësuar edhe nga prindërit, që shumë vende apo personazhe historike nuk i njohin. Ideja kështu nisi me tregimin e përrallës së Tiranës, një formë si që tregova pak më kreative, sepse tregon historiku në formën e një filmi, nga antikiteti deri më sot, dhe ky titull erdhi gjithashtu dhe nga dëshira për të kuptuar që brezat e rinj, që nga fëmijët, që nga mosha 3 vjeçare, nga 3 sipër kanë mundësinë që të kuptojnë dhe të kenë mundësi ashtu të njohin nga prindrit e tyre, si dhe nga biseda familjare, historitë e Tiranës, ndoshta të patreguara, të tregojnë pjesë nga e shkuara e tyre, si dhe ndërkohë të kenë mundësinë të eksplorojnë vendet duke parë këto imazhe. Ndërsa për të rinj që zgjedhin të largohen nga vendi, Gjoana ka një mesazh për to. Doj që puna e parreshtur edhe atë kur ti nuk beson që mund t'ja dalësh, edhe mund t'kesh pafund refuzime, në një moment do të jetë suksesi që do të vi, sepse pikërisht edhe jashtëti do jesh, nëse ti nuk punon, nëse nuk ke transparencë, nuk ke i sinqer për atë që bën, asnjëherë nuk do t'ja dalësh dot.